Si gjithmonë kam dëshirë të filloj me disa pyetje. Pyetje që në fakt do doja që ne të reflektojmë mbi to, pra pyetje që ne të mendojmë që do na ndihmojnë neve të futemi tek tema e predikimit për sot. Pra cili është qëllimi i lartë i jetës? Pra mendoni për një sekond. Pra cili është qëllimi i lartë i jetës? A është qëllimi i jetës që të kënaqim veten tonë? A është kënaqësia ose kënaqja e vetës, çfarë na jep neve gëzim të vërtet? Çfarë na jep neve nga ana tjetër gëzim të vërtet? Pastaj pyetja që është më personale, është cili është qëllimi i jetës tuaj? Pra me fjalë tjera, për çfarë ju jetoni? Për çfarë qëllimi po jetojmë neve jetën tonë? Edhe njerë nuk po pyes cili duhet jetë qëllimi i jetës tonë, pra që thjesht ne bjem dakord, po e nderojmë këtë që ky duhet jetë qëllimi i jetës tonë, por nga ana praktike jetojmë me një qëllim tjetër në jetën tonë. Pra çështja është cili është qëllimi i vërtetë i jetës tonë. Pra nëse ne do të kishim një pamje, si thua që është pamje 3D, pra në thellësi, të jetëve tona të përditshme, pyetja është çfarë do të shikonim? Me fjalë tjera, për çfarë punon neve mendja? Pra cili është ai qëllim që e drejton mendjen tonë? Çfarë na motivon neve? Për çfarë arsye i bëjmë ne gjërat? Pse ne punojmë? Pse ne shkojmë në shkollë? Pse studiojmë? Pse gjithçka tjetër? Ose cili është qëllimi i marrëdhënieve që ne kemi në jetën e përditshme? A do të thoshim neve që motoja e jetës tonë të përditshme është unë kënaqem që të kënaq veten time? Pra dhe një, a është motoja e jetës tonë unë kënaqem të kënaq veten time? Pastaj duke i parë këto pyetje, por nga një këndvështrim tjetër, nga këndvështrimi i Perëndisë, pyetjet e tjera, a e dini se çfarë po bën Perëndia në jetën tuaj? Pra cili është qëllimi i Perëndisë për cilën ai na ka shpëtuar neve në Krishtin? Për çfarë arsye na ka dhënë një jetë të re në Krishtin? Pra cila është arsyeja që ai madje na ka falur neve të gjitha mëkatet tona? Cila është arsyeja Perëndia na ka bërë neve të drejtë me drejtsinë e Jezu Krishtit? Pra çfarë arsye? A thjesht që ne të shpëtojmë nga ferri dhe thjesht të shkojmë në parajs? Pra cili është qëllimi i shpëtimit në vetvete? Pra keni menduar në pse na ka shpëtuar Perëndia? Pse na ka lënë këtu në tokë? Pse lejon madje edhe gjithë gjërat që ne kalojmë në jetën e përditshme? A është thjesht që Perëndia s'ka çfarë bën edhe këto gjëra thjesht në mënyrë kështu rastësore ndodhin në jetën tonë, apo është Perëndia tërësisht në kontroll të gjitha gjërave në jetën tonë? Pra pse Perëndia na ka vendosur aty me shtëpi ku ne jemi? Pse jemi në atë punë ku ne jemi? Pse jemi në atë shkollë ku ju mund të jeni? Pse jeni në ato marrëdhënie me të cilët ju jeni? Pra cila është arsyeja? Pra ka një qëllim vërtet Perëndia? Edhe ne thamë që Perëndia është i përsosur, Perëndia ka një qëllim të përjetshëm. Pra çfarë është duke bërë Zoti në jetën tonë? A ka jeta jone e re në Krishtin një qëllim të lartë për të cilën Zoti na ka shpëtuar neve? Pra cili është edhe një herë qëllimi i lartë i jetës? Një pyetje fakt që vazhdon me tutje, ju thoni po ke shumë pyetje, kam disa pyetje. Pra nëse ne jemi bërë të krishterë dhe kemi marrë këtë jetë të re në Krishtin, si ta jetojmë këtë jetë të re? Pra si të jetojmë si të krishterë? Çështja nuk është edhe një herë sa shumë dim për Krishtin, për Perëndinë, nuk është çështje sa dim për jetën e krishterë, pra çështja është si të jetojmë praktikisht këtë jetë të krishterë, pra si ta vendosim këtë të vërtetë që ne dim për Perëndinë në praktikë. Pra si mund të jetojmë këtë jetë të re? Si mund të shenjtërohemi? Si mund të nderojmë Krishtin që na deshi dhe dha veten e tij për neve? Pra si ta nderojmë Perëndinë dhe ta përfaqësojmë Perëndinë sa më denjësisht këtu në botë, sepse ne jemi përfaqësuesit e tij në botë dhe mbajmë emrin e tij. Kudo që ne jemi, nëse je i krishter, ti mban emrin e tij apo jo? Dhe çfarë mendojnë njerëzit për Perëndinë, varet nga ti. Pra ato nuk lexojnë Biblën, ato lexojnë jetën tonë. Pra çfarë mendojnë njerëzit për Perëndinë kur shikojnë jetën tonë? Tani, siç e dini, ne jemi në letrën e Filipianeve dhe në vazhdim të kësaj letre, pra letrës së gëzimit, letrën e drejtuar kishës në Filipi, ne në fakt kemi quajtur Jezusi gëzimi ynë, që është në fakt tema e sërisë së verës. Ne do vazhdojmë sot fakt me Filipianeve kapitulli 3, vargje 12 deri në 16, kështu që ju ftoj të hapim Bibla tek Filipianeve kapitulli 3. Edhe do ishte mirë në fakt të lexonim të gjithë kapitullin sa për të familiarizuar më mirë me kapitullin 3, apo jo, si mendoni? Shumë mirë.
kemi një që është dakord me mua, ju tjerë të mos ta lexoni. Mirë, pra Filipianeve kapitulli 3, vargjet 1 deri në 16. Le të lexojmë këtë vargje së bashku. Së fundi o vëllezër të mi, gëzohuni në Zotin. Për mua nuk është e rëndë t'ju shkruaj të njëjtat gjëra, po për ju është siguri. Ruhuni nga qentë, ruhuni nga punëtorët e mbrapsht, ruhuni nga të prerët, sepse rreth prerë jemi ne, që i shërbejmë Perëndisë në frymë dhe mburremi në Krishtin Jezus pa besuar në mish. Megjithëse unë kam përse të besojnë edhe në mish. Nëse ndonjë mendon se ka përse të besoj, unë edhe më shumë. U rrethpreva të 8 ditë. Jam nga prejardhja e Izraelit, fisi Benjaminit, hebrej nga hebrenj, sipas ligjit farise, sipas zellit për ndjekës së kishës, sipas drejtësisë së ligjit i bëri pa qurtushëm. Por ato që më ishin fitim i konsiderova për shkak të Krishtit dëm, humbje. Po më të vërtet i konsideroj të gjitha se janë dëm, humbje, për madhështinë e njohjes së Krishtit Jezus, Zotit tim, për shkak të cilit i humba të gjitha këto dhe i konsideroj se janë ple që unë të fitoj Krishtin, dhe që të gjendem në të duke pasur jo drejtësinë time nga ligji, por atë përmes besimit në Krishtin, drejtësia prej Perëndisë me anë të besimit, që ta njoh atë dhe fuqinë e ringjalljes së tij dhe bashkësinë në vuajtjet e tij duke u barazuar me vdekjen e tij, që në ndonjë mënyrë të mund të arrijë ringjalljes prej së vdekurish. Dhe vargje që ne do lexojmë, që do shikojmë së bashku në vargje 12 deri në 16. Jo se tashme unë e fitova çmimin, ose jam bërë i përsosur, por për ndjek atë prapa e mos e kap, sepse edhe unë u kapa nga Jezu Krishti. Vëllezër, unë nuk e llogaris veten se e kam kapur, por një gjë po bëj, duke harruar atë që kam lënë pas dhe duke u zgjatur drejt atyre që kam përpara. Po ndjek pas synimin, drejt çmimit të thirrjes së lartë me të Perëndisë në Krishtin Jezus. Pra të gjithë që jemi të përsosur, le të kemi këtë mendje, dhe nëse ju keni mendje tjetër për diçka, Perëndia do t'ju zbuloj edhe këtë. Por në pikën ku kemi arritur, le të ecën sipas të njëjtës rregull, me të njëjtin mendje. Le të lutemi së bashku që Zoti do të na flasë përmes fjalës së tij dhe ne do t'i përgjigjemi fjalës së tij këtë mëngjes me bindje. Le të lutemi. Atë dashur ne falenderojmë këtë mundësi që na jep si popull, si njerëzit e tu, si njerëzit që ti ke shpëtuar për të njohur ty, që të dëgjojmë prej teje. Ne kemi nevojë shumë të dëgjojmë prej teje. Ti je Perëndia dhe Ati ynë qiellor. Na fol këtë mëngjes për fjalës tënde. Na fol o Zot, sepse ne vdesim pa fjalën tënde. Na fol o Zot dhe na e vesh për ta dëgjuar dhe për ta pranuar, për të zbatuar, na bind, na ndrejsh, na shëntëro, na rrit, na bëj si Jezu Krishti. Tërësisht pajisur për çdo vepër të mirë, për lavdinë tënde. Në emër të Krishtit lutemi. Amen. Mirë, siç thash, sot ne do të përqendrohemi te Filipianeve kapitulli 3, vargjet 12 dhe 16, dhe tema kryesore e këtyre vargjeve është rritja e vazhdueshme shpirtërore, pra shenjtërimi si një proces i vazhdueshëm i jetës së krishterë derisa të jemi me Krishtin. Këtë mesazh në fakt e kam titulluar, në shpresë që e kemi këtu. Në fakt tema e kësaj serie më njëherë le të kujtoj përpara se t'ju zbuloj titullin e mesazhit për sot, është që Jezusi është gëzimi ynë dhe duke qenë vazhdimisht, duke vënë vazhdimisht Jezusin në qendër të jetëve tona, duke jetuar për të, ne do të përjetojmë gëzimin pavarësisht nga rrethanat. Pra me fjalë tjera, gëzimi nuk varet nga rrethanat. Pra gëzimin e gjejmë në Krishtin dhe jo të një jetë pa telashe ose të një jetë e mbushur me sa më shumë gjëra materiale. Dhe ajo çfarë ne do të shikojmë së bashku sot është hyrja në gëzimin e qëllimit më të lartë të jetës. Pra cili është qëllimi më i lartë i jetës së krishterë. Fakt përpara se na ta zbulojmë ose më saktë shkojmë më tutje, më lejon fakt ju kthej pak mbrapsht, le të bëj një farë përsëritje të asaj çfarë ne kemi parë deri tani nga vargu 1. Pra për të parë kontekstin e këtyre fjalëve që ne do të shikojmë, sepse vargjet 12 dhe 16 janë lidhur me vargjet që tashmë janë thënë në këtë kapitull, por madje edhe me gjithë letrën. Tani vini re në kapitullin 3, vargu 1, apostulli Paul na ka urdhëruar, gëzohuni thot në Zotin. Edhe madje thot s'është e rëndë që t'ua kujtoj, t'ua them vazhdimisht të gëzohuni në Zotin. Edhe ne dim që jeta është e vështirë, apo jo?
Ka një që nuk është dakord me mua që jeta nuk është e vështirë, jeta është e vështirë. Pasojat e mëkatit në botë janë të mëdha dhe ne shikojmë që gjithçka që apostulli Paul po vuante, pra që në këtë moment që ai po vuante dhe tërë jetën e tij që ai ka vuajtur, duhet ta kishin bërë apostullin Paul një person cinik. Do ta kishin bërë apostullin Paul një njerëz të rënë në depresion e dëshpërim. Megjithatë, pra nëse këto do ishin shkaku i gëzimit tonë ose shkaku i qëndrimeve tona. Pra rrethanat nuk janë arsyet pse ne jemi të tillë. Megjithatë, apostulli Paul është gjithçka tjetër, por jo as cinik dhe as i dëshpëruar, as i rënë në depresion. Edhe ja ku ndodhet apostulli Paul në burg. Pranë një ushtari romak, dhe ai u thot Filipianeve, gëzohuni në Zotin. Pra ky gëzim është në Zotin dhe varet nga Zoti dhe ky gëzim vjen nga fokusi i tij që është fokusuar çfarë po bën Perëndia dhe nuk është i fokusuar çfarë po i ndodh atij personalisht. Pra gëzimi edhe ai që ai po përjetonte në Zotin është se ishte fokusuar tek çfarë po bënte Perëndia në jetën e tij tërësisht në përjetësi. Asgjë dhe askush nuk mund t'ia merrte as pak gëzimin apostullit Paul. Edhe në fakt ne do të shikojmë te Filipianeve kapitulli 4, 1 deri në 5, përsëri ai thot gëzoni dhe gjithmonë i them të gëzoni në Zotin. Dhe pastaj në vargun 6 deri në 9 kapitulli 4, ai do na flas më shumë se si ne të përballemi me shqetësimin dhe unë fakt ju ftoj që ta shfrytëzojmë këtë mundësi, qoftë kapitullin 4 vargjet 1 deri në 5, edhe vargu 6 deri në 9, ne kudo kemi njerëz janë të përballur me shqetësimin, që janë të pushtuar nga shqetësimi, nga ankthi, nga gjëra të ndryshme, edhe do jeti mundësi shumë e mirë për të dëgjuar një predikim që do të ndihmonte ata për t'i drejtuar ata të një jetë pa shqetësime edhe në paqen e Zotit. Kështu që le ta shfrytëzojmë këtë mundësi pra Filipianëve kapitulli 4, vargu 6 deri në 9, si të kapërcejmë shqetësimin dhe të jemi të gëzuar në Zotin. Por lejon t'ju kthej pak mbrapsht te kapitulli 2, shikoni pak kapitullin 2, vargjet 17 deri në 18. Shikoni çfarë ka thënë apostulli Paul atje. Pra ai po flet për gëzimin, por edhe sikur unë të jem derdhur si flijim dhe shërbes të besimit tuaj, gëzohem dhe ngazëlloj me ju të gjithë, po ashtu edhe ju gëzohuni dhe ngazëllohuni thot me mua. Tani te Filipianëve 3:1 përsëri na thot, përsëri o vëllezër e mi. Ju them, gëzohuni në Zotin, për mua thot nuk është e rëndë ju shkruaj të njëjta gjëra, por për ju është siguri. Pra edhe një herë, apostulli Paul na kujton neve shumë mirë, shumë qartë që gëzimi është nga Zoti, është fryti i frymës së shenjtë, ndërsa ne ecim me Zotin në dashuri së pari ndaj Zotit dhe në dashuri ndaj të tjerëve. Dhe gëzimi në Zotin është pikërisht edhe një fryti i frymës së shenjtë ndërkohë që duam Zotin dhe ecim në bindje ndaj fjalës së Tij. Megjithatë, apostulli Paul në vazhdim, në vargjet 2 në 3 na thotë që në mënyrë që ne të vazhdojmë ta përjetojmë këtë gëzim, ne duhet të ruhemi nga mësuesit e rrem. Duhet të ruhemi nga mësimi i rrem, duhet të ruhemi nga ungjilli i rrem, që shtiret si gjë e mirë, por që në fakt nuk është e vërtetë. Ishin këta mësues të rrem që po prishin t'i largonin nga Krishti. Çdo gjë që na largon neve nga Krishti, nga fokusuari te Krishti, është e rrem, është ungjilli i rrem. Dhe që ndikon te gëzimi ynë. Edhe ungjilli i rrem në thelb është duke na thënë që ju keni nevojë për diçka tjetër përveç Krishtit për të qenë gëzuar. Që Krishti nuk është i mjaftueshëm. Pra, a është e vërtetë? A mbahemi ne vetëm te Krishti? Nëse ne kemi Jezusin, ne kemi gjithçka, edhe Jezusi është gjithçka për të na dhënë neve gëzimin. Nuk është Jezusi dhe diçka tjetër. Apostulli Paul ka thënë edhe një herë në kapitullin 1 të Filipianëve që gëzimi ynë është të jetojmë për Krishtin, në kapitullin 2 na ka thënë që gëzimi ynë është të ndjekim Krishtin, në kapitullin 3 na ka thënë gëzimi ynë është të ndjekim të bëhemi si Krishti, të njohim Krishtin dhe kapitullin 4 do na thotë që gëzimi është të qëndrojmë fort ose mbahemi fort në fuqinë e Krishtit. Tani në vargjet 2 dhe 3 edhe një herë apostulli Paul është duke na thënë që ne jemi rreth prerja e vërtet në krahasim me atë çfarë po mësonin mësues të rrem që ata duhet rreth priteshin, dhe ai thotë ne jemi rreth prerja e vërtet, ne jemi rreth prerë nga Perëndia vet, jo në mish, por në zemrën tonë. Ne thotë që adhurojmë Perëndin thotë në frym, edhe ne thotë që mburremi thotë vetëm në Krishtin, mbështetemi vetëm në Krishtin, vetëm në kush është Krishti, vetëm çfarë ka bërë Krishti, dhe nuk mburremi në mish ose nuk mbahemi në mish, pra nuk mbahemi në mish do thotë që ne për shpëtimin ton, shpresën e shpëtimit ton është vetëm në Krishtin dhe jo çfarë ne kemi bërë mund të bëjmë apo kush jemi ne.
Pra ne vazhdojmë përjetojmë këtë gëzimin e Zotit, ndërkohë që ne mbështetemi në Krishtin dhe ndjekim vetëm Krishtin. Tani vim te vargjet 4 dhe 11. Apostulli Paul është duke na dhënë neve një argument nga përvoja e tij. Ai paraqet veten e tij me anë të hirit Perëndisë si shembullin e një shërbëtori të Perëndisë, edhe që është në kontrast me mësuesit e rrem, që ne do të shikojmë edhe javën tjetër. Dhe në vargun 4 ai thot, Pali thot kështu: megjithëse un kam përse të besoj edhe në mishin. Nëse ndonjë mendon se ka përse të besoj, un kam akoma më shumë. Në vargjet 4 deri në 6 apostulli Paul po na thotë që ai nuk mbështetet më në mish, nuk mbështetet më kush është ai dhe preardhja e tij, çfarë ai ka bërë, çfarë ai ka arritur, por ai mbështetet vetëm në Krishtin, kush është Krishti dhe çfarë ka bërë Krishti. Dhe në fakt ai thotë që kur ai njohu Krishtin, kur ai takoi Krishtin, jeta e tij ndryshoi përgjithmonë, një herë përgjithmonë. Ai ndaloi së mbështeturit të drejtësia e tij, ai konsideroi thotë gjithçka që ai konsideronte fitim, humbje, ai konsideroi madje ato si plet, të gjitha gjërat që ai konsideronte të vlefshme, që të fitonte Krishtin, që të gjendej në Krishtin, të kishte drejtsinë e Krishtit, të kishte drejtsinë e Perëndisë me anë të Krishtit, dhe që ai të njihte Krishtin. Ai pra nuk mund të krahasohet thot asnjë lloj gjëje me vlerën e lartë të njohjes së Krishtit, dhe thot ai arsyeja dhe qëllimi i lartë për cilin unë jetoj, thot që ta njoh atë Krishtin dhe fuqinë e ringjalljes së tij dhe pjesëmarrjen në mundimet e tij, duke u bërë thot vetë i ngjashëm me të në vdekjen e tij, që në ndonjë mënyrë të mund të arrijë ringjalljes prej së vdekurisht. Ai që ka takuar Krishtin, ai që ka njohur Krishtin si Zot dhe shpëtimtar, ka një dëshirë të vetme, ka një pasion të vetëm, ka një qëllim të lartë, të njohë Krishtin dhe të bëhet si Jezu Krishti, të jetojë për Krishtin, të lavdëroj Krishtin. Dhe ai thot madje të ngjasoj atë deri në vdekjen e tij, thot. Edhe një ditë thot do të ringjallem thot me fuqinë po të Krishtit dhe do të mbretëroj thot bashkë me Krishtin në lavdinë e Jezu Krishtit. Tani vim tek vargjet 12 dhe 16 dhe apostulli Paul na ka shpjeguar që megjithatë ai nuk e ka arritur. Nuk është bërë i përsosur, por vazhdon me përkushtimin më të madh që të rritet dhe gjithmonë më shumë ta njohë Krishtin dhe të bëhet më shumë si Jezu Krishti. Dhe na fton neve të njëjtën gjë. Dhe mesazhi që ne kemi për sot është ky: për shkak se Krishti na ka shpëtuar, si mirënjohje ndaj tij për atë çfarë ai ka bërë për ne, le të rendim me gëzim, me përkushtimin dhe zellin më të madh, pa u lodhur vazhdimisht që të ndjekim Krishtin, të bëhemi si Krishti, në mënyrë që të jetojmë si ai dhe përfaqësojmë atë denjësisht në botë për lavdinë e Perëndisë At, përmes fuqisë së tij, me anë të frymës së tij të shenjtë. Dhe nëse kjo duket fjali e gjatë, më lejoni t'ju ndihmoj, që ne çfarë ne do vazhdojmë pra të shikojmë është që Perëndia na ka shpëtuar. Perëndia ka nisur një punë të mirë në ne, apo jo? Ai vazhdon të punojë në jetën tonë, vazhdon të veprojë në ne dëshirën për t'u bindur atij dhe fuqinë për t'u bindur atij, edhe ai vazhdon të veprojë në jetën tona dhe ai do ta përfundojë këtë vepër të mirë, këtë punë të mirë në ditën e Krishtit, kur ai do të na transformojë përfundimisht si Jezu Krishti. Ai bashkëvepron madje të gjitha gjërat për të na bërë si Jezu Krishti. Dhe megjithatë, si duhet përgjigjemi ne punës Perëndisë, çfarë ai ka nisur në ne, çfarë ai është duke bërë dhe çfarë ai do të bëjë, pra si duhet përgjigjemi. Edhe kjo na fton neve në 6 kërkesa të domosdoshme që të shenjtërohemi, rritemi dhe bëhemi si Jezu Krishti. Përpjekjet nga ana e besimtarit kërkojnë pra këto 6 gjëra kryesore, pra do të shikojmë 6 kërkesa kryesore. Le të shikojmë njëra mas tjetrës. Le të shikojmë pra së pari dienia e duhur. Pra dienia e duhur. Apostulli Paul thot 2 herë në mënyrë mohore. Në fakt, pse thot 2 herë në mënyrë mohore? E thot madje edhe herë të tretë në vargun 13. Por të korrigjuar ndonjë keqkuptim në lidhje me rritjen shpirtërore, në përgjithësi dhe në veçanti për vetë apostullin Paul. Çfarë është duke na thënë apostulli Paul? Ai thot, jo se tashmë e fitova ose jam bërë i përsosur. Pyetja është çfarë nuk ka fituar tashmë apostulli Paul? Çfarë do të thotë që ai nuk është bërë i përsosur? Si mendoni? Çfarë ka qenë duke thënë apostulli Paul deri tani në vargjet 8 dhe 11? Ai na ka thënë që i ka konsideruar të gjithçka si humbje.
të fituar përfundimisht dhe plotësisht Krishtin, por kjo nuk do thotë që ai e ka arritur, kjo nuk do thotë që pali është bërë i përsosur. Ai madje ka dhe shumë për të bërë si Krishti. Ai nuk e ka marrë faktikisht trupin e ringjalljes, apo jo? Ai po vrapon, po ai po thotë po vrapoj fort për të arritur atë synim, por thotë kam dhe shumë për të arritur, kam dhe shumë për të bërë si Jezu Krishti. Kam shumë për ta njohur atë. Pra, besimtarët e rritur, pra si dallohet një besimtar i rritur me qëra fjala? Një besimtar që është i pjekur. Ata janë në dieni që nuk ja kanë arritur. E pranojnë me përullësi që nuk ja kanë arritur. Nuk mburren çfarë kanë arritur. A mendojmë neve se ja kemi arritur? A shikojmë neve nevojë për të rritur dhe për të bërë diçka për të rritur? Se mund themi që kemi nevojë për të rritur, por s'bëjmë asgjë për të rritur. Para se pali të shpëtoi, në fakt ai mendonte, kjo është karakteristike e njerëzve të pashpëtuar, njerëzve që nuk e njohin Krishtin, është që ata mendojnë se ja kanë arritur. Mendojnë se janë të përsosur. Në vargun 6, ai mendonte se ishte i paqërtueshëm. Për sa i përket ligjit, thoshte, unë jam i paqërtueshëm. Pra askush thoshte, unë e zbatoj, pra mendonte pali, para se të shpëtoj, e zbatoj ligjin në mënyrë të përkryer dhe nuk mund gjej askush edhe një cent të vetëm që unë nuk i bind në Perëndisë. Por nuk është e vërtetë më tani, nuk e thot më gjë të tillë. Por kur ai takoi Krishtin, kur njohu Ungjillin, Krishti e përuli. Pali jo vetëm korrigjon keq kuptimet që ata mund të kenë si besimtar, mund të kenë pasur në lidhje me përsosmërinë, por fjalët e apostullit Pali janë edhe inkurajuese për ne, apo jo, si mendoni? Ai na jep shpresë edhe neve. Nëse Pali identifikon vetveten me ata që nuk e kanë arritur, nuk është bërë i pasosur nga ana praktike, edhe ne jemi në të njëjtin drejtim me apostullin Pali, apo jo? Megjithëse në Krishtin, megjithëse nga ana pozicionale ne jemi plotësisht të shenjtë në Jezu Krishtin, megjithëse në Krishtin ne jemi për shkak të drejtësisë së Krishtit, ne jemi krejtësisht të përsosur, ne jemi shenjtor të Jezu Krishtit. Por nga ana praktike nuk jemi të tillë, apo jo? Ne nga ana praktike po shenjtërohemi gjithmonë më shumë dhe shenjtërimi vetë është një proces në fakt që nuk mbaron derisa të jemi me Krishtin. Apostulli Paul thotë ashtu si edhe neve, pra një lloj edhe ne duhet vazhdojmë të rritemi, kemi nevojë të rritemi. Pra megjithëse jemi në Krishtin, të përsosur, nga ana praktike nuk jemi të përsosur, kështu që ne vazhdojmë të rritemi. Megjithëse edhe një herë Pali për Krishtin kishte humbur çdo gjë, gjithçka, tani ai po ndiqte me gjithë forcë, me gjithë përkushtimin më të madh, me zellin më të madh për të arritur pra këtë synim. Tani apostulli Paul dëshiron edhe një herë t'ju tregoj atyre, na tregoj edhe neve që ne jemi në njëjtin udhtim bashkë me Filipianët. Tani, vëllezër motra, unë nuk e di se çfarë ju mendoni për mua. Pak rëndësi ka në një farë mënyrë, por mund t'ju them që nuk ja kam arritur as fakt. Kam shumë për të rritur në fakt. Unë kam filluar të kuptoj jetën e krishterë. Kam filluar të kuptoj Ungjillin. Kam filluar të njoh Krishtin. Por kam shumë larg, jam shumë larg asaj çfarë duhet të jem, që jeta ime të përputhet me Ungjillin dhe unë të jetoj sipas Ungjillit në çdo fushë dhe në çdo aspekt të jetës time. Pra jeta e krishterë, ose në fakt rritja shpirtërore, do thoja, fillon pikërisht me këtë të kuptuar që ne kemi nevojë për tu rritur. Ne kemi dëshirë të rritemi, pra jemi të pakënaqur në gjendjen në të cilën ne ndodhemi dhe nga ana tjetër po bëjmë çdo lloj përpjekje për tu rritur, të përndryshuar, për ta njohur Krishtin dhe për të bërë si Krishti. Tani, nëse ju mendoni këtë mëngjes, ta i drejtohem secilit për jush, kushdo që mund të jeni, nëse mendoni këtë mëngjes se ja keni arritur, pra nuk shikonin në një vend apo arsye për të rritur, më lejoni të them që ju jeni në një rrezik shumë të madh shpirtëror. Nëse ju në fakt nuk keni interes për të rritur, ju jeni në një rrezik tepër të madh shpirtëror. Ju jeni bërë i pandijshëm ndaj mëkatit dhe jeni verbër ndaj dobësive tuaja. Pra do thoja më tutje, nëse ju nuk dalloni nevojën për të rritur, pra nëse nuk ju bëhet vonë, nëse rriteni apo rriteni thjesht, bëni ato gjërat e jetës përditshme pa ndonjë qëllim, pra nuk keni një qëllim vërtet për të rritur në jetën e krishterë. Në fakt, vjen keq t'ju them, ju duhet të shqyrtoni nëse ju jeni krishterë ose jo. Pra nëse ju nuk shikoni mëkatin në jetën tuaj,
Pra nëse ju nuk shikoni egoizmin tuaj, krenarin tuaj, dhe nuk vazhdoni të pendoheni nga mëkati, nga egoizmi dhe nga krenaria juaj, dhe nuk vazhdoni të rritën dhe shenjtëroni dhe rritën e dashuri për Zotin dhe dashuri për të tjerët, dhe vjen të keq t'ju them, por mbase ju duhet vërtet ta shqyrtoni veten tuaj nëse ju jeni krishterë ose jo. Unë nuk e di, por duhet të shqyrtoni veten tuaj. Besimtarët e vërtet dallohen sepse dallojnë nevojën që kanë për të rritur, janë të ndjeshëm ndaj mëkatit të tyre, e kuptojnë sa janë mëkatar, janë të përulur përpara Perëndisë për shkak se dallojnë mëkatin dhe dallojnë nevojën për të rritur. Pra që të rritemi duhet dallojmë nevojën për të rritur, por ndryshe ne nuk mund të rritemi. Kjo është shenja dalluese në fakt që dallon jetën. Karakteristika e jetës është pikërisht rritja. Nëse ne kemi jetë, rritemi. Pra Perëndia na ka dhënë këtë jetë në Krishtin, dhe kjo jetë e re, nëse është në ne, dallohet pikërisht nga dëshira pra, për të rritur dhe për të bërë si Jezu Krishti. Pra, pyetja që unë kam për ju, më tutje është, po ju, edhe njëherë, a keni hequr dorë nga rritja shpirtërore? A e dalloni nevojën për rritjen shpirtërore? Nëse keni ngecur në betejën me mëkatin, merrni forcë në Krishtin, sepse në Krishtin na çdon gjithçka që na duhet neve për të jetuar një jetë të perëndishme. Pra kemi parë, s'pari dieninë e duhur, pra që të rritemi, që të shenjtërohemi, s'pari duhet dallojmë nevojën që ne kemi, që ne kemi nevojë të rritemi, të shenjtërohemi. Së dyti, kërkon përpjekje maksimale. Shikoni çfarë thot apostulli Paul. Jo vetëm që dallon që nuk ja ka arritur, por thot e dallon që nuk është i bërë për sot, por shikoni çfarë thot, por po vazhdoi të rend për ta zënë, sepse edhe unë thot u zuara nga Jezu Krishti. Pra ne si besimtarë jo vetëm që e dallojmë rritjen tonë për rritjen shpirtërore, por çfarë? Duhet kuptojmë që nuk mund të rritemi pa përpjekjet maksimale për të rritur. Disa e përdorin në fakt idenë e përsosmërisë, disa thonë që shiko se asnjë s'është përsosur, as unë s'jam i përsosur. Dhe përdorin në mënyrë të gabuar. Dhe disa mendojnë që të jesh i përsosur do thotë që ne mund të vazhdojmë kështu siç jemi në mëkat, edhe që ne nuk kemi nevojë të pendohemi dhe nuk kemi nevojë të rritemi. Por në fakt nuk është kjo kurrë ideja e Biblës, kur Bibla thotë që nuk jemi të përsosur. Apostulli Paul thotë nuk jam i përsosur, nuk e kam arritur, por ama thotë rend. Vrapoj thotë me fuqinë më të madhe, me forcën më të madhe, me përkushtimin më të madh, thotë për të arritur. Apostulli Paul thotë unë vrapoj, thot, për të arritur çmimin e shpirtit shpirtëror me gjithë fuqinë time. Pra duke vënë në punë, thot, çdo muskull shpirtëror për të arritur këtë qëllim. Ashtu si një atlet, ashtu si një luftëtar apo lojtar lufton për të fituar, po ashtu dhe ne të gjithë duhet të ecim me gjithë përkushtimin më të madh për të rritur dhe për të bërë si Jezu Krishti. Pali do ta njohë Krishtin sa më shumë, sa më fort. Dhe do të bëhet gjithmonë më shumë si Krishti. Pra kjo është çfarë do thotë të jetosh si i krishter. Kjo është çfarë do thotë të ndjekish Krishtin. Pra le të jemi të kujdesshëm që të mos bijem në pasivitet në jetën e krishterë. Pra të mos bëhemi indiferent nëse rritemi apo nuk rritemi. Pra le të shqyrtojmë vetveten. A kemi rënë neve në pasivitet? Edhe në fakt dy pasazhe të mira që na ndihmojnë, neve në fakt për shkak të kohës, mbase nuk mund t'i lexojmë, por dy pasazhe të mira që na ndihmojnë neve për të parë pasionin me cilin rend Pali drejt Krishtit, në fakt është e para Korinthëve kapitulli 9, vargji 24 dhe 27, pastaj Hebrejve 12:1-2 që flet përsëri që ne jemi në një garë, pastaj edhe dyta Pjetri që ne lexuam sot 1:3 dhe 11 që thot bëjmë çdo përpjekje për të rritur. Pali pra vrapon me vetë kontroll, vepron me jo si thjesht pa drejtim, po vepron me një qëllim i orientuar drejt një qëllimi me çdo forcë, po sigurisht ai vepron me forcën ose vrapon me forcën e Perëndisë. Tani, ka disa pasazhe të tjera që ne mund të hyjmë, por ideja ajo çfarë unë përpiqem të kuptojmë gjithsë bashku është kjo, që jeta e krishterë vëllezër motra, nuk e di nëse ju deri më sot keni menduar që jeta e krishterë nuk kërkon përpjekje, më lejon t'ju them që jeni gabim. Jo vetëm që kërkon përpjekje, po kërkon përpjekje maksimale për të rritur shpirtërisht. Kërkon përkushtimin maksimal për të rritur shpirtërisht. Kështu që janë plot pasazhe që na flet për këtë. Apostulli Paul na thotë te Kolosianëve 1:29 që thotë me mundim thotë dhe përpjekje. Pastaj thotë
te e dyta Timoteut flet për luftën e mirë të besimit. Pra jeta e krishterë është një luftë. Pastaj te Filipianeve apostujve 14:2 thot përmes shumë mundimesh do të hyni në mbretërinë e Perëndisë. Dhe vazhdimisht thekson pashmangshmërinë e vuajtjeve që ne do të hasim si të krishterë, si besimtar. Kështu që vëllezër motra, le të dalim nga iluzioni që mund të kemi që ne mund të rritemi shpirtërisht pa u përkushtuar ndaj Krishtit. Pali thotë rend ndaj Krishtit, drejt Krishtit, po pse? Shikoni edhe një herë vargun 12. Sepse thotë unë u zura thotë nga Jezu Krishti. Më ka kapur Jezu Krishti thotë dhe nuk më lëshon. Imagjinoni? Nuk është Pali thotë që e zuri Krishtin, por është Krishti që e zuri Palin. Nuk ishte Pali që po kërkonte të shpëtojë, por ishte Krishti që po e kërkonte Palin. Kur Jezusi në fakt e ndaloi Palin, e mbani mend ku ishte Pali? Ishte rrugës për në Damask. Dhe çfarë ishte duke bërë Pali? Kishte mbledhur letra të krishterës, emra që do shkonte në Damask t'i arrestonte. Pali po përndiqte kishën. Dhe Krishti ju zbulua, e ndaloi Palin, dhe Jezu Krishti ndryshoi jetën e Palit përgjithmonë duke ndryshuar drejtimin dhe qëllimin e jetës së tij. Dhe për shkak se Jezusi shpëtoi apostullin Pal, Saulin që ishte në atë kohë, ose pak edhe atë emër që njeh, dhe i dha atij një jetë të re. Pali njohu Krishtin dhe filloi të ndiqte Krishtin të bëjë si Krishti. Pra Pali veponte shpirtërisht pikërisht atë qëllim për cilin Krishti e shpëtuar. Pra Krishti e shpëtoi që ai të bëhej një lloj si Jezu Krishti. Pra cili është qëllimi i Krishtit që na shpëtoi, që shpëtoi Palin dhe që na ka shpëtuar neve? Shikoni fakt Romakëve 8:29. Ne e dim që Romakëve 8:28 thotë që të gjitha gjërat bashkëveprojnë për mirë për gjithë ato që e duan Perëndimin, janë thirrur sipas qëllimit të tij. Por cili është qëllimi i tij? Pra çfarë po bën Perëndia në jetën tonë tani? Vëllezër motra, ju lutem. Pra mendoni një sekond për një moment. Pra cili është qëllimi i Perëndisë për jetën tuaj sot dhe përgjithmonë? Për çfarë është duke bërë Perëndia në jetën tuaj? Pra gjithçka që ai lejon në jetën tuaj. Pra asgjë që është lejuar në jetën tuaj nuk është lejuar sepse është rastësi. Është Perëndia që orkestron të gjitha rrethanat e jetës tuaj për qëllimin e lartë që ai ka për jetën tuaj. Shikoni Romakëve 8:29. Sepse ata që ai ka njohur që më parë, edhe i ka paracaktuar që të jenë të ngjashëm me shëmbulltyrën e birit të tij, kështu që ai të jetë i paralinduri në mes të shumë vëllezërve. Pra Perëndia e zgjodhi edhe Palin, na ka zgjedhur edhe neve në Krishtin, që të na bëjë si Jezu Krishti. Pra atë qëllim për cilën Perëndia na ka shpëtuar, për këtë qëllim ne duhet jetojmë, pra që ne të bëhemi si Krishti, të ngjasojmë Krishtit. Pyetja që shtrohet është apo jetojmë neve për këtë qëllim të lartë? Pra cili është qëllimi i jetës tonë? A shikojmë neve martesën, prindërimin, punën, shkollën dhe gjithçka tjetër që Perëndia si një mjet që një mjet që na ka dhënë Perëndia, si një mjet që na ka dhënë ai për të na shenjtëruar, për të na bërë si Jezu Krishti. Milioni që t'ju zgjoj pak të mëngjes. Ju keni vështirësi në martesë? Dini cila është arsyeja? Perëndia do t'ju shenjtëroj. Keni probleme në punë? Perëndia do t'ju shenjtëroj. Keni vështirësi me komshit? Perëndia do t'ju shenjtëroj. Keni vështirësi në shkollë? Perëndia do t'ju shenjtëroj. Vështirësitë kanë ardhur nga Perëndia. Perëndia nuk është shkaku, por ai është orkestruesi i të gjitha gjërave që lejon të ndodhin në jetën tonë. Ai po na shenjtëron, dhe ai do përdor çdo mjet dhe çdo gjë për të na bërë neve për një qëllim të përjetshëm. Pra Perëndia nuk është prekupuar thjesht për gjërat si ndihemi në një moment, por ai po flet për gjithë përjetësinë tonë. Pra le të ndjekim shenjtërinë dhe le të ndjekim qëllimin e Perëndisë. Te Romakëve 6:18, apostulli Paul na kujton, fakt më lejoni të kujtoj ato, thotë që me të njëjtin përkushtim që ju keni rendur, thotë mbas mëkatit, mbas qefit, mbas vetes tuaj para se të shpëtohesh, thotë me të njëjtin përkushtim, thotë tani që jeni shpëtuar, rendni mas Krishtit për të shenjtëruar. Pra edhe një herë kërkon përpjekje maksimale. Le të shkojmë më tutje. Kërkon përqendrimin e duhur. Apostulli Paul vazhdon ta ilustrojë jetën e krishterë me garën e veprimit. Pra, jo vetëm përpjekje maksimale në garë, por kërkon edhe përqendrimin e duhur në garë, si mendoni? Çdo atlet që vrapon për fituar garën i mban sy drejt kujt? Drejt përpara. Nuk shikon as anash, as mbrapa, vetëm përpara. Ai e ka fiksuar mendjen se
çfarë është duke bërë, është fiksuar drejt synimit që ka dhe me çdo forcë, me çdo lloj muskuli, me çdo lloj përqendrimi, me përqendrim maksimal, ai po vrapon drejt synimit që ai ka. Në të njëjtën mënyrë, në të njëjtin përqendrim duhet kemi ne si të krishterë. Apostulli Pauli drejtohet faktikisht besimtarëve me dashuri vëllezër. Edhe një herë na kujton neve, pra flet me dashuri sepse po u thot një gjë të rëndësishme. Hapni syt tot vëllezër. Vëllezër sa për vetë, thotë nuk mendoj se e kam zënë. Por vinë re, edhe një herë ai sqaron që jo vetëm që nuk e ka arritur për sosmëri shpirtërore, por është i pakënaqur që nuk e ka arritur dhe po jo vetëm që nuk është që është i pakënaqur, por vrapon me gjithë forcën dhe me gjithë përkushtimin dhe me gjithë përqendrimin për t'i arritur. Dhe shikoni fjalën që është përdorur aty. Apostulli Paul thotë një gjë. Në fakt në greqisht është një gjë. Dy fjalë, që do thotë një gjë të vetme kam në mendje, thotë, një gjë më prekupohet mendja, thotë. Një gjë mendoj, për këtë luftoj, vetëm pas kësaj gjëje jam përkushtuar. Siç është një vrapues gare, është fokusuar, fitoi garën. Rritja shpirtërore edhe një herë duhet të jetë qëllimi i vetëm. Pra, jetës tonë të krishterë. Pra, puna, shkolla, jeta, çdo gjë duhet të jetë në funksion të rritjes tonë shpirtërore. Pra një gjë që ne duhet të kemi parasysh fokusohemi që të mos ngelet pas dore, me gjithë përkushtimin, me gjithë përqendrimin ton, është rritja jonë shpirtërore. Edhe ju e dini fare mirë ata që nuk janë të përqendruar, nuk arrin shumë apo jo. Ju keni parë lojtar në ndeshje të caktuara futbolli që ai mund të jetë aty, mund të jetë duke luajtur, se ka mendjen aty dhe nuk është duke luajtur duke luajtur mirë dhe ju më thoni, "Ore, çka ka që nuk luan mirë?" Se ka mendjen aty? Apo jo? Nuk e ka mendjen dhe loja, ka mendjen kushtet se çfarë, kanë harruar diçka në zjarr, por nuk besoj. Por çështja është edhe një herë, nuk mund të rritemi nëse ne nuk kemi fokus total të plot rritjen tonë shpirtërore. Apostulli Paul shikoni se si madje thot fokusin ton. Duke harruar ato që kanë lënë pas. Çfarë do të thonë kjo? Ai pra bën një gjë të vetme, ai nuk e kthen kokën mbrapa. As për të parë se sa ka arritur, pra nuk e kthen kokën në kuptimin për të parë se sa shumë kam arritur, as nuk shikon mbrapa, domethënë për të lavdruar sa shumë kam arritur, por vrapusi që shikon mbrapa, mbani mend se çfarë ndodh me një vrapus nëse shikon mbrapa. Është në rrezik, vën rrezik garën. Besimtarët që mburren sa shumë din, sa shumë janë rritur, sa janë më të mirë se sa të tjerët, ato kanë ndaluar së rrituri. Asnjë vrapues nuk dallon dhe fillon të mburret edhe një herë. Prit, një sekond. Kam varpuar mjaftueshëm, po bëjmë çik pushim. Nuk besoj se keni parë në gjë të tillë. Jo, ato vrapojnë me fuqi deri në fund. As edhe një krishter nuk mund ndaloj dhe thotë jam rritur shumë. Apostulli Paul ishte shkëputur nga kaluara e tij, ishte qoftë mirë apo qoftë keqe. Mbani mend që apostulli Paul ishte një vrasës i krishterëve. Por ky nuk e pengoi atë për të shërbyer Krishtit. Arritjet shpirtërore, suksesi i madh në shërbes, mëkatet e kaluara, mundësitë e humbura, dështimet tona të mëdha duhen harruar, duhen mbajtur mendje vetëm përpara, duke shikuar përpara. E kaluara nuk duhet të kontrolloj pra çfarë ka ndodhur në të kaluarën. Kjo puna e filxhanëve po përsëritet aq shumë se kam frikë se do ta pra edhe një herë, çfarë ka ndodhur në të kaluarën nuk duhet të ndikojë në të tashmen edhe në të ardhmen. Besimtarët nuk duhet të jetojnë edhe një herë me fitoret e mëparshme, nuk duhet të jetojnë as me dështimet e të kaluarës. Nuk duhet të realizohen çfarë ka ndodhur në të kaluarën. Pra kisha mund të ngecën në vend për shembull, ne mund të paralizohemi nga qefmbetjet që mund të kemi në të kaluarën, mund të paralizohemi nga hidhrimet, nga inatet apo mëkate apo tragjedi që mund të kenë ndodhur në kish. Duhet ecur përpara. Perëndia është interesuar çfarë besimtarët bëjnë tani dhe në të ardhmen. Vizioni i qartë është për atë person që shikon përpara. Edhe më tutje thot apostulli Paul, duke u zgjatur drejt atyre që kanë përpara. Pra, shikoni, prap ai po jep atë tablon e një vrapusi. Ai që vrapon, domethënë ai zgjatet, domethënë sa më fort i sforcon muskujt thot. Domethënë është kaq i përqendruar thot, pra fjala këtu është që është përkthyer duke u zgjatur, pra përshkruan vrapusin që shtrihet fort, zgjatet fort për të vrapuar.
Pra vën muskujt me fjalë tjera në maksimum. Pra edhe një ne si besimtar, në mënyrë që të rritemi, në mënyrë që të përmbushim qëllimin e lartë të jetës tonë, duhet bërë maksimumi për Jezu Krishtin. Jezusi ka dhënë jetën e tij për ne. Jezusi la mbretërinë e tij, la lavdinë e Perëndisë. U bë njeri, u bë ngjashëm me ne. U përul deri në vdekjen e kryqit për ne, për shpëtimin ton, apo jo? Vëllezër, sa jemi ne të gatshëm të bëjmë për Krishtin që ka vuajtur kaq shumë për ne, për të na shpëtuar neve? A jemi ne të gatshëm të ndjekim atë që na deshi dhe na dha jetën e tij për ne? Vëllezër motra, ju ftoj që të përqendrohemi fort me përkushtimin absolut, me mendje të vetme që të bëhemi si Krishti, të njohim Krishtin dhe lavdërojmë Jezu Kristin në këtë botë sepse këtë qëllim na ka shpëtuar dhe për këtë arsye na ka lënë këtu në botë si njerëzit e tij. Dhe si njerëz që rritemi dhe përmbushim qëllimin e jetës tonë të krishterë, edhe të kishës tonë. Dhe kjo na çon neve te motivi i duhur. Vargu 14 na jep motivin e duhur. Është thelbi në fakt i gjithë këtij pasazhi. Ai na tregon për motivin, edhe një herë përsëri përdor fjalën rend, edhe është në kohën e tashme që do thotë është përpjekje edhe një herë. Pali nuk do që ne ta humbasim. Pra rritja shpirtërore është një përpjekje e vazhdueshme, maksimale, me sy drejt një synimi të caktuar. Pra një vrapues garë edhe një herë syrin e ka tek finishi. Dhe çmimi çfarë motivonte apo Pali thotë vrapon drejt çmimit, por çfarë është çmimi me qira fjala? Palin e motivonte çmimi. Pra çmimi nuk është shpëtimi me qira fjala, ne jemi shpëtuar tashme, pra ne nuk vrapojmë për të shpëtuar, por ne jemi shpëtuar për vrapuar. Ne jemi shpëtuar për të rritur shpirtërisht, por nuk rritemi shpirtërisht për të vrapuar, mos i ngatrojmë rendin. Pra edhe një herë, pyetja është kjo, cili është çmimi? Për çfarë po vraponte apostulli Paul? Për çfarë po vrapojmë neve? Megjithatë, duhet kuptojmë, megjithse ne jemi në këtë jetë dhe synojmë drejt këtij çmimi, ne si besimtar asnjëherë nuk do të arrijmë çmimin. Asnjëherë nuk do të bëhemi plotësisht si Krishti, asnjëherë nuk do ta fitojmë Krishtin në mënyrë të absolute dhe Krishtin nuk do ta njohim në mënyrë absolute, pra nuk do ta marrim asnjëherë çmimin e thirrjes së Perëndisë, por do ta marrim kur të vi thirrja e lartme e Perëndisë në Krishtin Jezus. Pra çfarë është thirrja e lartme në Krishtin Jezus? Është një thirrje e lartme që vjen nga Perëndia dhe është një thirrje që na thret neve lart në praninë e tij të përjetshme. Pra besimtarët edhe një herë nuk do të bëhen të shenjtë në këtë jetë nga ana praktike, por kur Perëndia na thras, kur besimtarët të largohen nga kjo jetë, shkojnë menjëherë në praninë e Perëndisë. Pra besueshmëria nuk është e mundur në këtë jetë, por ne si besimtarë edhe një herë rendim me përkushtim maksimal drejt atij synimi, dhe synimi arrihet kur Perëndia na thras neve në mbretërinë e tij, dhe atë ditë që ne do të vim të vija finishit, dhe ne me njëherë do të jemi në praninë e Perëndisë dhe ne do të marrim shpërblimet tona. Megjithatë, vetëm kur të kthehet Krishti për së dyti, trupat tanë do të jenë do të ringjallemi, trupat tonë do të jenë trupa të transformuar dhe vetëm kur të vijë Krishti, ne do të jemi plotësisht si ai siç thuhet e para Gjonit 3:1. Pra vetëm kur Krishti të kthehet për së dyti, ne do të marrim lavdinë e plotë dhe vetëm kur të vijë Krishti ne do të shohim lavdinë e plotë e Jezu Krishtit, vetëm kur të vijë Krishti, kur ne do ringjallemi, vetëm atëherë do të ndajmë lavdinë e tij të përjetshme. Por ai çfarë duhet kuptojmë neve, vëllezër motra edhe një herë, si një vrapues apostulli Paul, edhe ne si një vrapues triumfues që vrapon për të fituar, pra vrapon drejt synimit, thot, në fund të jetës së tij, apostulli Paul kështu thot, e 2 Timoteut kapitulli 4, vargjet 7 deri në 8. Luftën e mirë thot, e luftova, e përfundova vrapimin, e ruajta besimin. Pas kësaj me pret thot kurora e drejtësisë që së Perëndisë, gjykatësi i drejtë thot do të ma jap atë ditë dhe jo vetëm mua, por gjithë atyre që presin me dashuri të shfaqurit e tij. Vetëm në të ardhmen apostulli Paul do të marrë kurorën e drejtësisë. Çfarë është kurora e drejtësisë? Është drejtësia e përsosur e Perëndisë që Perëndia do t'ia jap apostullit Paul në ditën që ai do të jetë në mbretërinë e Perëndisë, pra në fakt që tani e ka marrë. Pra përsosmëria pa të qendër pa mëkat, të qendër plotësisht të shenjtë në këtë jetë është e pamundur. Pra ne rendim drejt asaj, dhe jo vetëm që nuk është e mundur, por kjo është dhuratë që na jep Perëndia në momentin që ne hyjmë në praninë e tij. Pra ne megjithëse vrapojmë, megjithëse besojmë, megjithëse vrapojmë fort, megjithëse rendim në fund me fuqinë e Perëndisë, përsëri kjo është një dhuratë e Perëndisë ndaj nesh në Krishtin Jezus për shkak të Jezu Krishtit. Ne do ta marrim këtë çmim edhe një herë,
Po këtë çmim, pra këtë gjë që ne fitojmë, këtë përsosmëri, këtë njohje të plotë, të qenurit me Krishtin përgjithmonë, dhe të jemi si ai, kjo është e mundur vetëm nga Jezu Krishti. Kjo është e mundur vetëm çfarë ka bërë Jezu Krishti, vetëm për shkak se ne i gjendemi në Krishtin. Në fakt Pali e sheh gjithçka si një thirrje. Ai shikon thirrjen e Perëndisë që na ka thirrur në bashkësinë e birit të tij, pra ai na ka bërë neve të shenjtë, na ka bërë të shenjtë nga ana pozicionale në Krishtin dhe do na bëjë të shenjtë praktikisht neve kur do të jemi në bashkësinë e tij të përjetshme. Pra gjithçka Perëndia e shikon, ose Pali na tregon që Perëndia e bën përmes thirrjes. Edhe thirrja që Pali referohet në vargun 14, e referohet thirrjes pra në fund fare. Pra kemi një thirrje që ne kur shpëtohemi, që Perëndia na shpëton, pra ai na sjell neve te Krishti, është ai që vepron tani dhe është dhe thirrja e fundme e lartë me që na thret tek vetja e tij, pra që na sjell neve në praninë e tij. Dhe për këtë lloj thirrje ka fjalën apostulli Paul. Kështu që vëllezër moda, le të meditojmë mbi çmimin e madh që na pret neve. Le të rendim drejt këtij çmimi që Perëndia do të na jap. Le të meditojmë mbi thirrjen që ka bërë Perëndia në Krishtin, për shkak të jetës së vdekjes së tij dhe si mirënjohje ndaj tij. Le të rendim fort. Dhe do rendim fort me qëndrimin e duhur. Pali nuk vepron, ose më falni, nuk vrapon i vetëm jetën e krishterë, apo jo. Por përfshin të gjithë besimtarët. Dhe shikoni pak më mendje vargun 15. Pra të gjithë ne që jemi të përsosur. Tani më qëra fjala, kush janë përsosur? Se deri tani Pali ka thënë që asnjë nuk është i përsosur, e ka thënë 3 herë. As nuk e kam arritur, as nuk e kam zënë, as nuk jam bërë i përsosur. Apo jo? Çështja është kush janë përsosurit. Thot, pra të gjithë ne që jemi të përsosur, kush janë përsosurit? Disa mendojnë që të përsosurit në këtë rast janë ose më saktë, disa thonë që e përdorën në mënyrë ironike. Pali po thotë, nëse flasim për përsosur, domethënë pra është duke folur në mënyrë ironike, nuk besoj që Pali është duke folur në mënyrë ironike. Disa mendojnë që të përsosur referohet që ne jemi në Krishtin të përsosur nga ana pozicionale, por është vështirë ta pranojmë këtë sepse Pali nuk ka folur fare për këtë lloj shenjtërie në këtë moment. Kështu që besoj kush janë të përsosurit në këtë vargje që Pali thotë, pra të gjithë ne që jemi të përsosur. Si mendoni? Pyetje nga salla. Pra kush janë të përsosurit? Pali thot 3 herë, nuk jemi të përsosur, nuk jam përsosur, nuk e kam arritur, edhe madje nuk do të arrim asnjëherë në këtë jetë. Mirë të thotë jemi të përsosur. Është lojë fjalësh. E dini lojë fjalësh? Unë besoj që është lojë fjalësh. Lojë fjalësh do thotë që Pali quan përsosur të gjithë ata që mendojnë që nuk janë përsosur, të gjithë ata që nuk e kanë arritur, të gjithë ata që vrapojnë me përkushtimin më të plot, me përpjekje maksimale, me përqendrimin e duhur, me motivin e duhur, këta janë përsosurit. Pra e kuptoni lojën e fjalëve? Pra nëse flasim për të përsosur, pra e ka fjalën njerëz të pjekur, në njerëz të matur, kush janë njerëz që janë të pjekur, që janë të përsosur, pra në kuptimin, e ka fjalën për njerëzit që po rriten. Kush janë ata që po rriten? Ata që e kuptojnë që duhet të rriten, ata bëjnë përpjekje maksimale, ata rendin drejt Krishtit me gjithë fuqi, ata vrapojnë drejt tij. Pra është lojë fjalësh. Ne thotë që jemi përsosur, pra ne që po luftojmë thotë për të rritur, le të kemi thotë këtë mendje. Le të mendojmë thotë në këtë mënyrë. Pra le të vazhdojmë thotë në këtë mënyrë. Vëllezër, më çfarë do thotë kjo? Ashtu si Pali, edhe ne si besimtar duhet të fokusohemi edhe një herë. Na fton përsëri të fokusohemi plotësisht, të bëjmë përpjekje maksimale për të vënë pas shenjtërisë, të bëhemi si Krishti, të rendim drejt çmimit ton. Dhe ne e dim si mendon Krishti. E dim nga fjala e Perëndisë dhe ne duke marr fjalën e Perëndisë, duke pasur mendjen e Krishtit, do të ndjekim Krishtin. Jeta jonë do të ndryshojë. Ne do të bëhemi si Jezu Krishti. Edhe këta besimtar mund të kenë rënë vaktësi. Këta besimtar mund të jenë bërë të vakët, apo jo, si mendoni? Pse kjo është arsye pse Pali thotë, mbase keni humbur rrugën, thotë, po le të kemi këtë mendje, thotë, fokusoheni te kjo gjë. Vëllezër motra, mbase ne këtë mëngjes kemi humbur përqendrimin, mbase ne kemi humbur rrugën, mbase ne kemi rënë në plotësi, mbase ne kemi rënë në vaktësi. Edhe Pali si një pastor me përvojë e di thotë fakt që të gjithë besimtarët do ta përqafojnë këtë, edhe shikoni çfarë thotë në tutjen e vargun
15, shikoni pak. Dhe nëse ndonjë mendon ndryshe për ndonjë gjë, Perëndia do të zbuloj edhe këtë. Edhe ai thotë kështu. Edhe ju mund të jeni këtë mëngjes sot këtu. Mbase ju vë thoni, kam dëgjuar gjithë këtë llafin tënd. Unë do vazhdoj kështu në drejtimin tënd, ti fol sa duash, po unë nuk kam ndërmend ndryshoj ndonjë gjë. Thjesht do vazhdoj këtë punën time, jetën time, do vazhdoj si të kem unë dëshirë. Edhe Pali thot, në qoftë se ndonjë është në këtë pikë, Pali thot, Perëndia do t'ju flasë juve përsëri. Në qoftë se keni mendje tjetër, pra keni këtë mendje, pra nuk keni këtë mendje, pra që ju doni të shenjtëroheni, të rriteni, pra nuk vini pas me përpjekje maksimale për të ndjekur Krishtin, Pali thot, shiko thot se nëse keni mendje tjetër, pra nuk keni këtë mendje, Perëndia do të zbuloj thot edhe këtë. Çfarë do të thonë kjo? Perëndia do t'ju korrigjoj juve përmes fjalës së tij, frymës së tij, përmes disiplinës së tij. Perëndia do të përdor gjithçka që është e mundur. Vëllezër motra, më lejoni t'ju them këtë gjë. Nëse ju jeni krishterë, Perëndia do të përdor çdo lloj gjë të mundshme në këtë planet për të bërë ju se Jezu Krishti. Doni ju apo nuk doni ju? E lejoni ju atë apo nuk e lejoni ju atë? Edhe është më mirë ta ndjekim rrugën e tij me të mirë, se sa ai të na kthej me dorë të fuqishme. Zgjedhja është e jonë. Çfarë qëndrimi kemi ne për rritjen shpirtërore? A kemi ne për qëndrimin e duhur? Qëndrimin e duhur. Dhe e fundit, drejtimi i duhur. Edhe ai thot, sfundi, lidzapor këtu, në pikën ku kemi arritur, fjala kjo lidzapor mund të përkthehet edhe një gjë të fundit, me qëra fjala, kam edhe një gjë të fundit. Kërkesa e fundit është, pra që ne të rritemi në shenjtëri, është drejtimi i duhur, ose duhet mbajmë konsekuencën e duhur. Ai po thotë që ata si besimtarët, siç ai që vrapon garën, nuk futet tek vija e tjetrit, sepse po futet te vija e tjetrit, do përplaset me të, apo jo, do rrëzohet, do humb bas garën, si mendoni? Skualifikohet. Dhe ai thot që le të ecim, do thot që mbajmë të njëjtën vijë, thot, mos ndryshojmë drejtim. Besimtarët duhet të mbajnë të njëjtin drejtim që kanë qenë duke ndjekur. Pra kemi qenë duke ecur këtu, mos ndryshoj drejtim, mos devijo thot nga rruga. Edhe Perëndia na ka dhënë edhe 4 burime që na ndihmojnë neve ta ruajmë drejtimin e duhur të jetës së krishterë, pra që të rritemi edhe që ai na thret ta ruajmë. Spari Perëndia na ka dhënë fjalën e tij. Te para Pjetrit 2:2 thuhet që ne rritemi si foshnjë të vegjël që dëshirojnë fort qumshtin e fjalës. Pastaj na ka dhënë lutjen, Pali u lutë për Korintasit që të bëhen të plot, pra që të rriten, e 2 Korinta 13:9. Pastaj na ka dhënë neve shembuj të perëndishëm. Vëllezër motra, lejo t'ju jap një ilustrim shumë thjesht. Ndosht që shoh edhe në grupin e vogël, edhe në kish, ku ka ndodh raste që besimtarët, disa që mbasë nuk është ilustrim shumë i goditur, por shikoj që mungon një pjesë besimtarësh. Edhe shikoj disa besimtarë që edhe unë nuk mund të hyj as në mendjen e tyre dhe mund të kenë arsyet e tyre dhe as nuk më mund të jem edhe gabim, nganjëherë nuk duhet të merren, por çfarë ndodh, ose në grup të vogël, çfarë ndodh është që dekurajohen besimtarët. Shikojnë që një pjesë nuk kanë ardhur, thotë pa edhe unë s'po vi. Mund të jetë kjo, nuk e di, s'mund as mendoj në zemrën e njerëzve. Por shikoj që ka një ndryshim. Pra ideja, vëllezër motra, le të ndjekim shembullin e duhur. Le të mbajmë shembullin e duhur, ato që ndjekin Krishtin. Ato janë shembujt, mos mbani mend të shembujt e këqij. Ndiqni Krishtin. Ata që ndjekin Krishtin. Pastaj Perëndia përdor sprovat. Ne do të shikojmë pra shumë pasazhe, edhe pasazhin e herësit të shembujt e mirë që ne duhet ndjekim. Pastaj Perëndia përdor sprovat. Perëndia përdor sprovat për ta bërë neve si birë i tij. Para Pjetrit 5:10 apo Jakobi kapitulli 1 vargjet 2 deri në 4. Vëllezër motra, çfarë duhet thuhet për ne si një krishter? Lexova në një komentar që fliste për një alpinist që po ngjitej në malet e Zvicrës, edhe ai duke u ngjitur aty i sërzuar dhe kishte vdekur. Edhe është bërë një epitaf aty që thotë filani ra këtu duke u ngjitur.
Filani vdiq duke u ngjitur. Cili do të jetë epitafi jon? Për çfarë do të thuhet për ne? A do të thuhet për ne si krishterë? Vdiqën duke ndjekur Krishtin me përkushtimin maksimal, me përpjekje maksimale, me përqendrimin maksimal, me përqendrim të plot, me motivin e duhur, edhe drejtimin e duhur, të gjitha nuk i kam, pra me dijenin e duhur, me përpjekjen e duhur, me përqendrimin e duhur, me motivin e duhur, me qëndrimin e duhur, me drejtimin e duhur. Vëllezër motra, ju ftoj këtë mëngjes edhe një herë. Qëllimi i lartë i jetës krishtere është të njohim Krishtin. Të bëhemi si Krishti, të ngjasojmë atë në çdo aspekt, dhe ky është gëzimi më i madh i jetës tonë. Të njohësh atë dhe ta bësh të njohur Krishtin. Vëllezër motra, apo e ndjekim ne Krishtin në këtë mënyrë? Cili është qëllimi i lartë i jetës tuaj? Nëse nuk është Krishti dhe njohja e tij, unë ju ftoj këtë mëngjes që ju të pendoheni, të ndiqni Krishtin, të bëni atë të njohur. Jeta nuk është vetëm kjo jetë, po jeta është e gjithë përjetësia. Mos u humbisni vlerën e çfarë do të ketë përjetësia thjesht për një gjë të vogël në këtë jetë. Ja vlen të ndjekim Krishtin që dha jetën e tij për ne. Ai që jetoi dhe vdiq për ne, ja vlen nga dashuria e tij, nga mirënjohja ndaj tij, të ndjekim Krishtin me përkushtim maksimal, siç ai nuk la gjë pa bërë për neve. Vëllezër motra, ju lutem, ju përgjërohem si vllai juaj dhe si pastori juaj. Le të meditojmë atë çfarë Krishti ka bërë. Krishti na ka dashur neve deri në fund. Vëllezër motra, Krishti na ka dashur neve sipas Gjonit 13 deri në fund. I deshi të vetë thot deri në vdekjen e kryqit. Pra Krishti nuk kurseu as edhe një lloj gjëje për shpëtimin ton. A mund të kursejmë neve ndonjë gjë për të ndjekur Krishtin dhe për ta bërë të njohur Krishtin? Nuk besoj se jo. Përgjigjja e vetme është të ndjekim atë. Kjo është përgjigjja e vetme dhe e duhur e çdo krishteri që beson që Krishti e ka dashur atë dhe ka dhënë jetën e tij për ta. Përgjigjja e vetme është ta ndjekim atë me gjithë zemër. Dhe lutemi së bashku. Vati dashur, falenderojmë këtë mëngjes, neve jemi kaq mirënjohës që ti na ke shpëtuar, na ke thirrur me një thirrje të përjetshme në birin tënd të dashur. Të falenderoj që na ke thirrur në bashkësinë me birin tënd, na ke bërë të shenjtë, na ke bërë të përsosur në të, na ke dhënë drejtsinë e tij, na ke dhënë faljen e gjithë mëkateve. Je ti ai që ke nisur këtë punë të mirë, je ti ai që do përfundosh, je ti ai që vepron në neve gjithë dëshirën, gjithë fuqinë, të gjithë çka për të bindur ty, ti na ke dhënë gjithçka për të jetuar një jetë perëndishme. Nuk ke kursyer asgjë, ke dhënë veten tënde, ti ke dhënë frymën të shenjtë, na ke dhënë kishën, na ke dhënë fjalën, ti je që vepron, bashkëvepron të gjitha gjërat për të mirën tonë, ti je duke bërë gjithçka Perëndi, na ke dhënë gjithçka dhe ne nuk kemi asnjë lloj arsye për të mos ndjekur ty Perëndi dhe për të jetuar për birin tënd të dashur. O Zot, na jep neve hir të pendohemi këtë mëngjes. Na jep neve hir, o Zot, që të fokusohemi tek qëllimi i lartë i jetës tonë të krishterë, ta jetojmë për ty, për Krishtin që dha jetën e tij për neve. Na ndihmo, o Zot, edhe sepse çdo gjë tjetër nuk ka asnjë lloj vlere në krahasim me njohjen e Krishtit Jezus. Na ndihmo, Zot, në emër të Krishtit lutemi. Amen.